Gentian Betja ishte objektivi atentatit të kryer mes natën e dieshme në Fushkruj, ku pa jetë mbeti kunati i tij Ramazan Sino 29 vjeç dhe i plagosur mbeti djali i mjetur i shënjestrës, Alvi Betja 13 vjeç, por kjo nuk ishte hera e parë që Betja i shpëton një atentatit orkestruar enkas për të. Në shtator të vitit 2016, Betja i shpëton një shpërthimi me lëndë eksploziv në mjetin e tij ku mbeti i plagosur. Janarin e vitit kaluar, Betja ishte gjithashtu objektivi një atentati në Fushkruj. Në janarin e 2022-shit, ai po udhëtonte me makinë së bashku me Klodian Strafukën, kur drejt automjetit të tyre u qellua me armë. Betja mori plag në krah dhe si pasoi humbi kontrollin e mjetit duke përfunduar jashtë rrugës. Betja dyshohet dhe si autori i vjedhjes së automjetit me cilën u bë vrasja e kryekomisarit Dritan Lamaj. Por së bashku me Enver Safukën, Betja mori pavajsinë nga gjykata e Durrësit për mungesë provash si autor të vjedhjes së mjetit të përdorur në vrasjen e komisarit në Tiranë në vitin 2013. 15 muaj pas këtij vendimi të gjykatës dhe 2 vjet pas vrasjes së Lamajt, në shkurt të 2015-s, Safuka u rrëmbyen nga persona të paidentifikuar dhe ngjarja mbetet ende e pasbardhur.